të ndryshme në rrjetet sociale rreth asaj që ku po na thoni me shku këtë fundjavë, ku me i kalu këto 3 ditë që lidhen me festën që do të kemi nesër. Dhe ne po ju japim një ide shumë të mirë, një vend që është jashtëzakonisht i bukur e që gjendet është fshini joni. Ju themi që të shkani në Macedoninë e Veriut, më saktësisht në Tetovën e Bukur, atje ku ndodhet qendra më e njohur sportive dhe rekreative dimrore, në këtë vend pra Kodra e Diellit. Është kolegu Valon Sallaj, i cili na sjell një rrëfim për pistat e skijimit dhe për bukuritë shumëta natyrore që ka ky vend jashtëzakonisht i bukur. Në të njëjtën kohë do të mund të kuptoni më shumë edhe rreth aktiviteteve sportive të cilat realizohen në këtë kohë, pra në këtë periudhë të vitit, në qendrën rekreative sportive Kodra e Diellit në Tetovë. Pushimet dimrore gjithmonë mund të ngrenë pikpyetje se ku duhet kaluar, por jo për ata që kanë njohuri mbi Kodrën e Diellit. Kodra e Diellit është një ndër zonat turistike më të pëlqyera në rajon, e sidomos në periudhën dimrore kur ajo arrin kulmin e turizmit. Andaj ekipi i televizionit 21 në shoqërimin e drejtorit të Elem Tours, Adem Avziut, është kujdesur për të sjellur pamjen nga terrenet e bukura të skijimit në Kodrën e Diellit. Përshëndetje drejtori si. Përshëndetje, mirë. Mirë se vini në Kodrën e Diellit. Në Kodrën e Diellit. Qendra turistike më të mirë në Maqedoninë, Veriut dhe më gjë. Si atë drejtor, si jeni? Me shëndet, jeni mirë? Si kaloni? Mirë, mirë, faleminderit. Mirë. Shpresoj gjithë jemi mirë. Të ditë bukura. Si po shkojnë organizimet tu në Kodrën e Diellit? Gjithçka është nivel. Jemi në pritje të turistëve, jemi përgatitur maksimum. Japim gjithçka nga veçja që të ofrojmë një sezon të bukur dhe të shfrytëzueshëm për gjithë turistët. Do të thonë mëse të përgatitur, apo? Deri në këtë moment, po. Atëherë, le të ikim dhe të shikojmë, të shfaqim për shikuesit çdo zonë të Kodrës së Diellit, apo jo? Patjetër, tash do i fillojmë dhe do i elaborojmë gjitha shtigjet e skijimit, kapacitetet me të cilat posedojmë ne dhe ofertat tona të cilat i kemi përgatitur dhe jemi në pritje të turistëve. Dakor, atë shkojmë. Mund me këtë? Po. Okej. Okay. Atër punë po dalë nga ana tjetër. Është ratraku 300-sha me cilin i regulojmë shtigjet e skijimit. Okej. Okay. Okej. Okay. Atër, drejtor, tani ku ndodhemi? Sisht edhe ku po shkojmë? Tash gjendemi tek teleferiku Gjashulsja, teleferiku i ri, të cilin për herë të parë vitin e kaluar e lëshuam në funksion për skiatorët. Është një hapësirë shumë e bukur, janë shtigje skimi shumë të mira dhe ka kapacitet për të bartë të turist deri lart në shtigjet e skijimit me kapacitet të plotë, do të thonë një ulse merr 6 persona, 6 skijatorë. 6 persona, atë ekipi i televizionit jemi
4 edhe ju 5. Besoj që kemi vend të mjaftueshëm. Po, faleminderit. Okej, atë shkojmë. Atër drejtor, hypëm në teleferik dhe tani jemi nisur për tek cila maj? Tani jemi nisur për tek stacioni dytë i Gjashulcës, ku në fund të stacionit gërshëntohen disa shtigje skijimi. Është me rëndësi të ceket se kjo Gjashulcja ka kapacitetin që të bartë për një orë mbi 1200 skijatorë, të cilët dhe njitë lartë dhe të shohen poshtë për skijim. Me thënë një kapacitet i jashtëzakonshëm? Është kapacitet i jashtëzakonshëm, është gjithë shka e modernizuar dhe automatike dhe një të një qofë se kemi rreziqe të fryerjes e erës me automatizëm ndërpritet dhe nuk lejon të vazhdovat me të që e gjithë kjo është për shkaqe sigurie dhe është në mënyrë automatik. Bukuria natyrore që ofron udhëtimi me teleferikun 6 vendësh është e papërshkrueshme.
dashur shikues, kemi arritur në stacionin e dytë të Gjashulses, teleferiku Gjashulse, dhe këtu me mua e kam edhe një nga skiatorët ose snowboardistët. Snowboardistët. Atër, në qëfë se ka mundësi të më prezentohesh njerë si quesh? Burim Islami, jam prezentoj e grupin Kodra Freeriders, që veprëm disin Kodrën e Djelit dhe mundohemi bashkarisht me forcat tona si dhe me suportin e drejtorit Zotëria Vziu që për kushte më të mira në resortin tonë. Sa kohë ka që merrni me skim? Prej, nëse flasim personalisht, me skim prej moshës 10 vjeçare, ndërsa me snowboard prej moshës 15 vjeçare. Atëherë, nga këtu për ku do lëshoheni, për ku do skioni? Tash nga këtu do të lidhemi me skiliftin i cili quhet G. Dhe më pas prej aty të shkojmë tek Snow Parku, të cilin e kemi bë së fundmi, është një risi në shtetin tonë, nuk ka diçka të tillë dhe ja vlen të shkojmë ta shohim. Okej, dakord. Atëherë le të shkojmë të shohim këto bukuri natyrore që ofron. Drejtor, pasi unë gjitëm në majet të teleferikut të 6 vendësh, sa kilometre rrugë bëm, ose sa metra rrugë bëm, dhe një tani? Ashtu, gjatësia e teleferikut me Gjashulse është 1400 metra, ndërsa këtu, momentalisht ku gjendemi, lartësia mbidetare është 1862 metra. Është një gjatësi e mirë, me të cilën pastaj kombinohem dhe ndërlidhen të gjitha shtigjet e skijimit. Këtu kemi shtegun e skijimit i cili çon deri tek pjesa e quajtur G, ku veçë kemi edhe një pushimore të ndërtuar tash tre, dhe këtu gërshetohen edhe 2-3 shtigje skijimi dhe ofron një mundësi shumë të mirë dhe shumë të madhe për të shpërndar turistët, skijatorët me vetë faktin që ata bëjnë zgjedhjen se në cilën anë duan të rrëshqasin. Atër nga këtu ku të shkojmë, drejtor? Tash do shkojmë tek pushimorja G që e kemi ndërtu tash, është poshtë tek ski ashensori i G-s. Okej, okay, atër letë shkojmë. Letë shkojmë. Ajo që na entuziazmoi më së shumti ishte Snow Parku, zonë kjo e cila është në dispozicion për herë të parë në Kodrën e Diellit, duke filluar nga ky sezon turistik. Të dashur shikues, tani kemi ardhur tek Snow Parku, ashtu si që na tha drejtori që quaj kjo zonë, dhe këtu pranë meje është një nga djemët të cilët japin mund për të arritur në perfekcion çdo detaj i Snow Parkut. Përshëndetje, mund na prezantoni si quheni? Përshëndetje, po, jam Amir Asipi, i Tetovës, jam pjesë e projektit parkit, bashkë me Kodra Freeriders, Zion Kodra e Djelit. Ajna tu i po përgatitja, tu i se gjithë shka është gati, mësën... Sa ko ju kanë marrë të përgatitje këtu për Snow Parku? A, realisht është projekti
mund të thëmë që në mars të vitit kaluam, edhe dhe më thonë realizimi i elementeve të ojse gati një muj. Tani, ju e shioni vetë këtë pjesë për para se sa tarin të zbarkojnë turistët? Po, normalisht ne i projektojmë dhe i provojmë njëkohësisht dhe shofim nëse po është legjitime, okej, atër mund të bëhet. Po, normalisht kanë punë. Atër, çfarë ndjesie ju ka dhënë Snowparku në krahasim me pjesët tjera të Kodrës Diellit? Faktikisht është hera e parë që ka një Snowpark këtë sezon në Kodrën e Diellit, falë udhëtesisë Kodrës Diellit, respektivisht drejtorit, Zotria Demovziut, që ne ka mundësu realizimin e parkit. Edhe është po, është ndjetësi pak ma profesionale, akrobatike, ndryshe nga bora, më thonë, ka pjesë të plastikës, ka pjesë të metalit, që ka ekzekutojnë, është një adrenalin, jeshtë zakonisht, që ka kërit ndryshe. Të dashur shikues, këtu në Kodrën e Diellit pranë meje është edhe zotëri Adem Neimi, udhëheqës i organizimit të qendrës turistike Kodra e Diellit. Atëherë, me qenë se e njihni mirë zonën e Kodrës Diellit, mund na thoni në përgjithësi sa turist mund pranoj Kodra e Diellit? Po, qendra turistike Kodra e Diellit mund të pranoj një numër të madh, 5-6000 vizitorë në ditë. Më thënë, e ka kapacitetin për 5-6000 vizitorë? Po, e ka kapacitetin, e ka shumë, të matë të mund të pranoj dikoni 5-6000 vizitorë. Vizitorë. Mund të më thuash tani sa i përket pistave, çfarë lloje pistash ofron Kodra e Diellit? Kodra e Diellit ofron pista të lehta, pista të mesme edhe pista të rënda. Të vështira. Të vështira, po. Cila është pista më e vështirë? Pista e më e vështirë është, si thonë, pista e Ciripashinës, ku ka dikuni mbi 3 kilometra skijim. Është tereni i pjerët? Tereni i pjerët dhe normal është në kategorinë e pistës së rëndë. E përveç pistës së rëndë, ekzistojnë edhe pista për fillestar ose ata që nuk din fare të çojnë skit. Do të më thonë, do janë fillestar cilë do mësohen. A ekzistojnë kështu mundësi në Kodrën e Diellit? Po, normal, ekzistojnë në Kodrën e Diellit pista të lehta dhe pista për fillestarë. Pista të lehta është pista e aerodromit dhe që është edhe e përshtatshme për fillestarët, po ka edhe pista për fillestarë ku janë edhe të... Ndoshta kjo pjesa këtu ku jemi ne, se shikoj që ka ca skiator, edhe është goxha teren i drejt, apo jo? Po, normal, kjo është për pista për fillestarë, ku edhe me instruktorët, fëmijët bëjnë... Bëjnë atë, mësohen që të tjapin skjeve. Tani, ajo ku ju edhe jeni ekspert të mami fushës, janë teleferikët apo ski liftet. Mund të më thoni sa ski lift apo teleferik ekzistojnë në Kodrën e Diellit? Në Kodrën e Diellit ekzistojnë 5 ski teleferika, një gjashulse dhe di ulse. Qëfar kapaciteti kanë këto teleferik brenda ditës, sa vizitor mund të qarkullojnë? Brenda ditës në këto teleferike dikuni është deri në 4000 skiator mund të pranojnë në ditë. Me thënë rreth 4000 skiator mund të qarkullojnë me skilitët? Po, për momentin vetëm gjashulse është 2400 skiator në orë mund të barë. E për një para përgatitje të rreneve të skijimit dhe të zonës turistike të Kodrës së Diellit si kjo e sezonit turistik 2021-2022, nuk e keni parë kur më parë. E vështirë se do mund t'a gjeni diku për rreth.